E siguruam drejtuesin e SPAK-ut për të gjithë angazhimin ton që të shpejmë kësaj çështje deri në fund, për t'i vendosur njëkohësisht në dispozicion të gjithë informacionin, dokumentat që Komisioni Hetimor do të ketë. Deklarata e dhënë nga kryetaria e Komisionit Hetimor për inceneratorët pas vizitës në SPAK ka sjell debate në mbledhjen e radhës, ku do të thërriteshin dëshmitarët. Madi Ermonela Felaj takimin e ka konsideruar shkelje dhe presion ndaj prokurorëve të SPAK. Për këtë shkak, ajo deklaroi nismën ligjore. Ti drejtojmë një kallëzim penal prokurorisë së posaçme për krimin organizuar dhe korrupsionin për shtetasen Jorida Tabaku, deputete Kuvendit të Shqipërisë, për dy vepra penale, për veprën penale të ushtrimit të ndikimit të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike dhe veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Deklarata e Felajt solli përplasje të forta. Pusho se do marr masa, do të përjashtoj nga komisioni. Pusho. I kërkoj shërbimeve të kuvendit. Në rast tjetër kur zonja Felaj do të vazhdoj këtë sjellje jo etike, zëvendës kryetaria e kuvendit do marr masa ta largoj nga komisioni. Lutem, mund të pushosh? A mund të pushosh, lutem? Qetësohu. Madje nuk munguan as ironit, por dhe kthimin në vëmendje të situatës në Shqipëri të para viteve 90. Ju na përmendni radhën e qumshit. Ju jeni partia e qumshit dhe djathtit dhe tollonave dhe korrupsionit. Për tabakun, vizita ka ardhur për shkak të kërkesave të mazhërancës për të mos pasur konflikt me hetimin e nisur tashmë nga SPAK. Zonjës Felaj nuk jam soj dotun edukatën, kulturën dhe etikën. E në fakt, pas qetësimit të situatës, debatet se dëshmitarët nuk mund të flasin pasi janë marrë në pyetje nga SPAK rinisën. Dhe më është thënë që është pjesë e sekretit hetimor. Çdo gjë e dal nga atje, prish një hetim që është në ndjekje nga SPAK-u. Sa për tyre mendojnë që me interpretimet që ne i bëjmë pyetjeve, me deklaratat që ne bëjmë, edhe po e sabotojmë procesin.